Albane, Lesot, Kosova, Ashtet, Invesishëm, Shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut, janë shtet formus me të gjitha vlerat që i takoj një kombi me flamur, gju, universitete, Shqiptarët në Maldëzi, base nuk e këshëm andruar që do të ketë një kryeministër shqiptar, Dritan Abazovicin. Prandaj, e pazëvendësueshme ka qenë mërgata shqiptare, historikisht, që nga Bukureshti, Stambolli e Egjipti, dhe më në fund, më e reja, për e larë me gjak, ajo e Europës, që u dhiqishte nga Jusuf Gërvala, Kadri Zeka, Bardhosh Gërvala, dhe që kulboj në ushtrin shërimtare të Kosovës. Luftrat i fituam, edhe politikisht, edhe ushtarakisht, edhe diplomatikisht. Sot kemi një luft të re dhe më të fort, t'i bënd të begat adhe unë tonë, të organizohemi shumë më fort se sa jemi të organizuar, dhe këtë mundësi mërgata e ka, të gjithë të përkushtohemi, të gjithë të rritë, le të kapim diturin në universitetet më të mira të Europës e të Amerikës, dhe të kthehen kokë plot adheut të tyre. Sot, me dituri e menquri, ne vendet tona mund i kemi shumë shpejt antare të bashkimit e Europian, ashtu si që jemi në NATO, nesër do t'jemi edhe në bashkimin e Europian. Dhe Europa nuk mund të jetë e qetë, edhe pa Shqiprin, Maqedonin, Kosovën, Malin e Zi. Nuk mund të ketë paq, stabilitet e siguri, pa Ballkanin perindimor. Fundit, gjepi e Europës është me zdhev. Prandaj një vëndin e kemi aty, por me përkushtim duhet punuar dhe asgjë e parealizueshme nuk mund të jetë. I dashur Edi, ne mendoj që jemi një hap para antarësimit dhe pak duhet edhe më fort të angrisish zërin, ashtu si që këngrit deri më tani, ne tjerit nuk na kje pas, po na kje në kra. Kështu që të doja t'ju uroj shëndet, të gjithë ju, të roj populli shqiptarë.